Bllokada e apelit vazhdoi vendimin e gjykatës rreth Durrës të datës 2/2/21 dhe riktheu shqyrtimin e çështjes nga e para në prokurori për velierën, për ndërtimin e paligjshëm të velierës. Dhe ky vendim ka fat 3 muaj nga prokuroria. Shkurt, ishte një fitore shumë e madhe për lartësinë dhe historinë e qytetit Durrësit dhe këmbgulja jon ishte rezultative. Jemi krenar dhe falenderojmë gjykatën dhe gjithë ato që na mbështetën, duke menduar gjithmonë që Durrësi pati universitetin e parë në Ballkanin Perëndimor, duhet të ketë dhe lartësinë dhe arkeologjinë dhe historinë ashtu si i takon.